Aja Sulejmani, shoferi i mjetit që aksidentoi një çift bashkëshortësh dhe foshnjën e tyre 3 muajshë në Tiranë, është liruar nga qelia. Gjykata e qytetit vendosi të zëvendësoj masën e sigurisë arres në Burg të vendosur më herët ndaj tij në atë të arrestit në shtëpi. Sipas burimeve pranë gjykatës, ndryshimi i masës së sigurisë për Sulejmanin u argumentua me normalizimin e marrëdhënieve mes tij dhe të lënduarve në aksident. 39 vjeçari Sulejmani u arrestua pa kohë pas aksidentit të 8 majit në një nga kalimet e kombësorëve në rrugën e Kavajës. Mjeti Mercedes G-Class i drejtuar prej tij u fut me të kuqe në semafor duke marrë para familjen Konomi që po kalonte në vijat e bardha. Pas arrestimit, shoferi i akuzuar për shkelje të rregullave të qarkullimit rrugor me pasoja të rënda, drejtimi mjetit në mënyrë të parregullt, si edhe për largim nga vendi i aksidentit, pretendoi se në momentin e ngjarjes po ecte me 40 km/h. A i tha si i kishtë shkelur frenat, por sistemi i frenimit nuk ishte funksionuar. Në të njëtin deklarim, a i mohoj të ishte larguar nga vendi aksidentit, por si pas ti kishtë nëzituar të dërgonde në një spital privat vajzën e mitur, që ndodhej me tonë në mjetë.